Ditën e sotme, 24 shtator 2024, jeni në notizia në un klik, këtu me mua Luanin, për leximin e disa titujve nga artikujt që kemi publikuar. Shqipëria dhe Anglia, aleate kundër influencave të jashtme të Kia në Ballkanin e Hapur. Ministri Hoxha, operacioni zero kriminalitet, kanë mbrojtur të gjithë turistët. Rama në ONU, po, paktit për të armen, por duhen aksione shumë të forta të jashtme. Me Norvegjin kemi një partner që rrjell e gjithë energjia. Fondi Ballkanik Perëndimor karikon projektet e reja të vogla. Franca, Anglia dhe Bullgaria të interesuar për të rindezur fabrikat e mbrojtjes. Këto dhe shumë të tjera mund t'i gjeni në rrjetet tona të informacionit. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe ju lejtë takim në mini paraqitjen tonë të radhës Duanin.